Në qoftë se njerëzit e ahengjeve kënaqen në ahengjet e tyre, njerëzit e ibadetit kënaqen natën në sexhde në afërsi me Allahun e Madh tebareke ve teala. Allahun tebareke ve teala e falemnderojmë, Atë xhelle ve ala e madhërojmë, për Allahun tebareke ve teala në ruku dhe në sexhde bim. E falemnderojmë Allahun tebareke ve teala që na i ka hap dy, që na i ka hap zemrat për sexhde. E falemnderojmë Allahun xhelle ve ala për mirësitë e dukshme dhe ato të padukshme. Paqja dhe mëshira e Allahut xhelle ve ala të gjitha qofshin për pejgamberin tonë të dashur Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, i cili edhe natën e kalonte në sexhde, paqja dhe mëshira e Allahut xhelle ve ala qofshin të gjitha edhe për ndjekësit dhe pasuesit e Resulullahit sallallahu alejhi ve sellem deri në ditën e Kiametit. O ju robër të Allahut, Allahu tebareke ve teala thotë në Kur'an, Wasjud waqtarib, bën sexhde dhe afroju tek Allahu xhelle ve ala. Pra Allahu tebareke ve teala po na i bën me dije se vendi nëpërmjet të së cilit ne afrohemi tek Allahu xhelle xhelalu, për një njeri i cili vërtet dëshiron të afrohet tek Allahu është sexhdeja, dhe vallahi billahi nuk ka vend ku robi është më afër Zotit të tij xhelle ve ala se sa sexhdeja. Thotë Pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem, Aqrabu ma yakunu al-'abdu min Rabbihi wa huwa sajid, fa akthiru ad-du'a. Më afër që robi është me Zotin e tij është në sexhde, andaj shtoni lutjet, shtoni kërkesat dhe përgjërimet para Allahut të Madh tebareke ve teala. Ej vëllau im, e që ndonjëherë ndodhën që të jesh larg babës edhe nënës dhe të merr malli për ata. Ej vëllau im, e që ndonjëherë ndodhën që të jesh larg fëmijëve, vajzave dhe djemve të tu dhe të merr malli për ata. Është e natyrshme që të na merr malli për dashamirët tonë të kësaj dunjaje, po a nuk përmallohesh për Allahun xhelle xhelaluhu? Dije se vallahi billahi vendi më i afërt që ti je me Zotin tënd tebareke ve teala je në sexhde. Çohesh në një natë prej netëve, e lexon suren Fatiha, pastaj një sure, vjen pastaj robi në ruku, pastaj shkon në sexhde dhe pasi që thotë Subhane Rabbijel A'la, Subhane Rabbijel A'la, Subhane Rabbijel A'la, fillon që t'i lutet Allahu xhelle ue ala me përkushtim, me përgjërim, vallahi billahi vjen një moment që e kupton robi se aq afër është me Allahun xhelle ue ala, sa nuk ka mes atij dhe Allahu xhelle ue ala vetëm një perde, Të cilën perde në qoftë se e hap Allahu do ta shohish madhërinë dhe bukurinë e Tij subhane wa ta'ala. O ju robër të Allahut, ja të hyjmë nëpër rrjete sociale, do të shohim njerëz të cilët i kanë shijuar të gjitha të mirat e kësaj dunjaje, mirëpo në momentin e parë pasi që e shqiptojnë shehadetin la ilahe illallah dhe bin në sexhden e parë të cilën e shijojnë në jetën e tyre, të gjithë ata kanë thanë, Vallahi i kemi shijuar të gjitha ahengjet dhe kënaqësitë e dunjas, por kur ka ardhë momenti që të bimë në sexhden e parë në jetën tonë, e kemi kuptuar se lumturia më e madhe është në afërsi me Allahun subhane, subhane wa ta'ala. Sexhdja o ju vëllezërit e mi, është vendi të cilën ne, në qoftë se ne e veprojmë atë shpesh herë, do të jemi edhe afër pejgamberit të Allahut sallallahu alaihi wasallam në xhennetet e larta. Atje ku nuk zbukurohet xheneti i Allahut tebareke ve teala vetëm në momentin kur ta përqafojmë pejgamberin e Zotit alejhi salatu ue selam. Në një ditë prej ditëve erdhi një djalosh tek pejgamberi sallallahu alejhi ue sellem e kishte emrin Theuban dhe i tha ja Rasulullah es'eluke murafaqateke fil xhenneh O i dërguari i Allahut, e kërkoj shoqërinë me ty në xhennetet e Allahu xhelle xhelalu. Ja Allah, për kërkesën dhe ambicien e lartë të Theubanit radiallahu ta'ala anhu. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i tha: "Awa ghayra dhalika ya Thauban?" O Thauban, a dëshiron diçka tjetër? Tha ja Rasulullah nuk dua diçka tjetër, pos që të jem afër me ty në xhennetet e Allahu xhelle wa ala. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i tha: "Fa a'in ala nafsika bi kathrati sujud." Atëherë o Theuban ndihmoji vetes tënde me sa më shumë sexhde. Pra sexhdja o ju vëllezërit e mi të afron me Allahun xhelle wa ala. Sexhdja për Allahun të afron me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam në xhennetet ditën kur do dalim para Allahu xhelle wa ala. Sexhdja. O ju robër të Allahut, është vendi ku robi i shfaqen sekretet me Allahun tebareke ve teala. Në qoftë se njerëzit e ahengjeve kënaqen në ahengjet e tyre, njerëzit e ibadetit kënaqen natën në sexhde në afërsi me Allahun e Madh tebareke ve teala. Atje ku robi ia shfaqen Allahu xhelle ue ala të gjitha hallet dhe problemet që i ka në jetën e tij. I lutet Allahu xhelle ue ala atje në sexhde duke i thënë ja Rabbi unë jam i sëmurë, ti je shëruesi, më shëro! Dhe ja nuk zbardhën agimi i mëngjesi vetëm se vjen shërimi prej anës së Allahut azze ue xhel. O Zoti im unë i kam disa borxhe dhe halle të lutem i shpago. Dhe ja kur vjen përgjigja prej shtatë qiejve prej anës së Allahu xhelle ue ala ia shpagon borxhet dhe ia largon hallet Zoti i Madh xhelle xhelalu. E kem provu dhe e ke provu edhe ty dhe po të them o vëllahu im provoje ma shpesh sa herë që e ke një hall, një problem, një telash në jetën tënde, mos e trokit derën e hoxhës, mos e trokit derën e filanit dhe të alanit, por trokite derën e atij i cili është i larti dhe i urti tebareke ve teala, duke qenë në sexhde dhe duke thënë ja Allah, ja Allah, vetëm se do ta shohish se si Allahu xhelle ue ala i hap shtatë dyert e qiejve Dhe e pranon lutjen tebareke ve teala. O ju robër të Allahut, Jakubi alejhi salatu ve selam për 40 vite me radhë e humbi djalin e tij Jusufin që e deshte shumë. Saqë edhe djemtë e tjerë, pra bijtë e tjerë të Jakubit e kuptuan se si se sa babai i tyre Jakubi e don djalin e tij Jusufin alejhi salatu ve selam. Dhe aq shumë o ju vëllezërit e mi mërziteshte për Jusufin, djalin e tij të dashur, saqë edhe prej lotëve dhe prej të qajturit edhe iu verbëruan sytë. E pas 40 viteve, vëllezërit e mi, në një natë prej netëve, çohet Jakubi alejhi salatu ue selam në namaz dhe bie në sexhde. Dhe ndër të tjera i lutet Allahu xhelle ue ala dhe i thotë ja Rabbi, ema terham dha'fi, o Allah, a nuk ma mëshiron dobësinë time? O Allah, a nuk ma mëshiron pleqërinë time? Ja Rabbi, ema terham fakri? O Allah, a nuk ma mëshiron fukarallëkun tim? Pa ja Rabbi, a nuk je duke më, a nuk shohish, ja Rabbi, ja Rabbi, a je duke e pa se në çfarë gjendje jem? Me të vërtetë jem mërzit shumë për Jusufin alejhi salatu ue selam. Ende pa përfunduar lutja o vëllezërit e mi, kur ja një thirrës prej qiellit thërret i shpallen Allahu xhelle ue ala duke thënë ja Ja'kub wa izzati wa jalali law kana Yusufu mayyita la ahyaytuhu lak Allahu xhelle ue ala i shpalli Jakubit dhe i tha o Jakub pasha madhërinë dhe mbretërinë time Edhe po të ishte i vdekur Jusufi do ta ta kisha ngjallë për ty. Dhe ja të nesërmen në mëngjes o ju vëllezërit e mi, i erdhi përgëzimi Jakubit alejhi selam se djali i tij Jusufi është gjallë atje në Egjipt, bile është edhe është bërë ministër i çështjeve të financave alejhimus salatu ue selam. Pra o ju vëllezërit e mi, ajo që ia largoi gjithë atë brengë të madhe Jakubit alejhi salatu ue selam është sexhdeja. Andaj o ju robër të Allahut mos nguroni që t'i bëni sexhde sa ma shumë Allahu xhelle ue ala, që të afroheni tek Zoti juaj subhanehu ue teala me sexhde. E lus Allahun xhelle ue ala që të na shton dijen dhe imanin, e të na jep kuptimin e Islamit, e të na bën prej njerëzve të sexhdes. Amin ya rabbel alamin. Thumma ma ba'd. E falemnderojmë Allahun, salavatet dhe selamet jenë për pejgamberin tonë Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. O ju robër të Allahut, në Ditën e Gjykimit, Allahu tebareke ve teala do thërret dhe do thotë, Lijettabi'u kullu ummetin ma kanet ta'bud. Le të shkon çdo popull dhe çdo umet, le ta ndjekën sot atë që e ka adhuru në dynja. Dhe ja adhuruesit e diellit do ta ndjekin diellin dhe do të gjuhen në zjarr të xhehenemit. Dhe ja do të çohen adhuruesit e hënës që ta ndjekin hënën dhe do të gjuhen në zjarrin e xhehenemit. Dhe ja do të çohen adhuruesit e kryqit që ta ndjekin kryqin dhe të gjuhen në zjarrin e xhehenemit. Kur ja në tokën e Mahsherit do të mbeten vetëm njerëzit që kanë dëshmuar shehadetin la ilahe illallah, pra njerëzit që e kanë adhuruar vetëm Allahun xhelle ue ala. Dhe pastaj një thirrës prej qiellit do të thërret, ej njerëz, po ju pse ku pse nuk ndiqni atë që e keni adhuruar? Atëherë të gjithë ata do të thonë, po ne e kemi adhuruar vetëm Allahun subhanehu ve teala dhe ne e presim Allahun xhelle ve ala që të vjen me një urdhër dhe një gjykim. Atëherë Allahu xhelle ve ala do t'i urdhëron të gjithë ata, thotë bëni sexhde Zotit xhelle xhelalu. Do të shfaqen Allahu tebareke ve teala sakun, që është një pjesë e bukurisë së qenies së tij madhore, dhe do të fillojnë besimtarët që t'i bëjnë sexhde Allahu xhelle ve ala në shenjë nënshtrimi. dhe respekti ndaj Zotit xhelle ue ala, kur ja një pjesë e njerëzve nuk do të munden t'i bëjnë sexhde Atij, do t'ju bëhet shpina atyre si një pllakë e palëvizshme. Allahu xhelle ue ala na tregon o ju vëllezër në Kur'an se shkaku që ata njerëz nuk do t'i bëjnë sexhde Allahu në në ahiret, se ata nuk i bënë sexhde Allahu xhelle ue ala në dunja. Thotë Allahu xhelle ue ala wa qad kanu yud'auna ila sujudi wa hum salimun. Dhe ata u thirrën në dunja që t'i bëjnë sexhde Allahu xhelle ue ala, por nuk i bënë sexhde Atij. O ju robër të Allahut, Dijeni se pasha madhërinë e Allahut, sexhdeja është veprimi i vetëm që do t'i ndihmon njerëzit në ditën e Mahsherit të Madh. 50.000 vite do të qëndrojmë para Allahu xhelle ue ala. Do të shkojmë tek Ademi, do të shkojmë tek Musa, tek Isa, para asaj tek Ibrahimi dhe tek Nuhi, që t'i të kërkojmë prej tyre, që t'i luten Allahu xhelle ue ala që ta bën llogarinë dhe të përfundojnë njerëzit kush për në xhennet dhe kush për në xhehnem. Por të gjithë ata do të thonë shkoni tek Muhamedi, se ai është njeriu të cilit Allahu ia ka falë të gjitha mëkatet. Thotë Pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem, dhe do të vijnë njerëzit në ditën e Mahsherit tek unë. Në mesin e tyre jam unë o ju vëllezërit e mi dhe ju, dhe do të kërkojnë prej Pejgamberit sallallahu alejhi ve sellem që t'i lutet Allahu xhelle ue ala që ta bën llogarinë dhe të përfundojnë njerëzit kush për në xhennet dhe kush për në xhehnem, atëherë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë dhe do të shkoj tek arshi i Allahut dhe do të bëj sexhde. Do t'i lutem Allahu xhelle ue ala me disa lutje dhe kërkesa të cilat nuk i di tash, derisa Allahu do thotë o Muhamed ngrite kokën, lutu se lutja të pranohet, ndërmjetëso se ndërmjetimi ndërmjetësimi do të jipet. Dhe Pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem do të thotë, O Allah, shpëtoma umetin tim. Pra ajo që dëshiroj ta tregoj vëllau, është se Pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem në atë moment do të bën sexhde, se e dinte i dërguari i Allahut se sexhdja ju vëllezërit e mi është vendi më i afërt ku Allahu xhelle ue ala i dëgjon dhe i pranon lutjet tona. Andaj o umeti Muhamedi sallallahu alejhi ve sellem, ne jemi umeti i sexhdes. Sexhdeja është veçoria e këtij umetit Muhamedit sallallahu alejhi ve sellem. Shihni të tjerët se si falen në falltoret e tyre. Asnjë popull dhe asnjë milet dhe asnjë umet nuk e ka sexhden. Ai është dhurata që ia ka falë Allahu umetit të Muhamedit sallallahu alejhi ve sellem. Vëllazën, vallahi billahi këtë ballë që ka rënë në sexhde para Allahut xhelle ue ala nuk do ta djeg zjarri i xhehnemit. Thotë pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem, dhe me të vërtetë Allahu xhelle ue ala i ka bë haram Ia ka bë haram zjarrit të xhehnemit që t'i prekën dhe t'i djegën gjymtyrët e sexhdes e lus Allahun xhelle ue ala që të jemi prej tyre lus Allahun na shton dinin dhe imanin na jep kuptimin e Islamit ja Rabbel Alemin o Allah të lutemi me emrat e bukura dhe cilësitë e larta ja Rabbel Alemin na bëj prej njerëzve të sexhdes ja Dhel Xhelali wal Ikram o Allah të lutemi me emrat e bukura dhe cilësitë e larta falna dhe mëshirona ne dhe prindërit tanë dhe prindërit e prindërve ja Rabbel ardhi was sema o Allah të lutemi bëje krenar Islamin dhe muslimanët mposhte kufrin edhe shirkun ja Dhel Xhelali wal Ikram o Allah të lutemi ja Rabbel ardhi was sema në këtë hutbe të xhumas ja Rabbel Alemin largo gajle dhe pen, largo gajle dhe dertin dhe borxhet dhe fukarallëkun dhe luftën që ju ka ra vëllezërve tonë në Gaza ja Dhel Xhelali wal Ikram o Allah pastroje dhe çliroje Xhaminë tonë të shenjtë Mesxhidul Aksa nga dora e cionistëve çifut ja dhel xhelali ul ikaram o Allah të lutemi ja Rabbel Alemin na e mundëso që ta arrijmë atë ditë kur ne do të falim dy reqat në Mesxhidul Aksa ja dhel xhelali ul ikaram o Allah të lutemi ja Rabbel Alemin na bëj prej atyre që bëjnë sexhde vazhdimisht dhe ruku për hatër të fytyrës tënde ja Rabbel Alemin.